Unë mendoj që Drenica këtë herë ka me votu Mulla Osmanin mas pakti me 15.000 vota. Edhe ka rrezik që e then bastionin e PDK-s në Drenicë. A din, sipas bindjes teme, ky ka mi marrë 15.000 dhe 20.000 vota, veç në Drenica, s'po folin në Kosovë, se në këtë Kosovë është i merë 70.000. Po veç në Drenicë, besoj që Hoxha ka mi marrë kogja mirë, a din, 15.000 dhe 20.000 vota. Edhe është rreziku që ja then bastionin e PDK-s në Drenicë. Presa me ndodhë qështu. Qefin e kam, mendoj qështu, edhe inshallah bëhet qështu mune. Mendimi jam është personal, ju tjertë komentoni çka mendoni, e thoni ato çka ju e mendoni, po Hoxha ka me thy bastionin e PDK-s.